Në një kohë kur gjendja e lirisë në botë pësoi rënje për të 9-tin vit me radhë, Shqipëria dhe Kosova vazhduan të përfshihen në kategorinë e vendeve pjesërisht të lira. Në raportin vjetor të organizatës Freedom House, vlerësimi për Shqipërinë nuk ka ndryshuar, ndërsa Kosova ka shënuar për parim duke u përfshirë për herë të parë mes vendeve me demokraci elektorale. Kolegja Keita Kostreci njofton për përfundimet e raportit. Shqipëria vazhdon të ketë të njëjtën shkallë vlerësimi, duke marrë 3 pikë për gjendjen e lirisë në përgjithësi, në një sistem matës me një shkallë nga 1 në 7, ku 1-shi përfaqëson liritë më të mëdha dhe 7-ta mungesën më të madhe të lirive. Freedom House ja atribuon mosndryshimin e vlerësimit kombinimit të problemeve të rrënjosura institucionale dhe reformave pozitive, por që janë ende në fazat e para. We obviously would prefer that Albania would make more of a breakthrough. Sigurisht që ne do të kishim preferuar që Shqipëria të kishte shënuar më shumë përparim, thot Arch Puddington, zëvendës president për kërkimet tek organizata Freedom House. Ai atribuon mungesën e përparimit historisë së shtypjes së regjimit totalitar të Enver Hoxhës, që ai thotë se ishte më i rëndë sesa vendet e tjera të Evropës lindore. And I think there's still probably coming out from. Mendoj se vendi ende po përpiqet të dalë nga ajo errësirë ku ishin zhytur në regjimin Hoxha. Prandaj mund të duhet pak më shumë kohë. Ata kanë shënuar përparime të rëndësishme. Raporti nënvizon se qeveria e kryeministrit Edi Rama siguroi në vitin 2014 statusin e vendit kandidat pas 3 shtyrjeve të mëparshme dhe është vlerësuar për masat ndaj krimit të organizuar, ligjin e ri për lirinë e informacionit dhe ligjin për proceset e konsultimit për hartimin e legjislacionit dhe strategjive të rëndësishme për politikat. Megjithatë, vazhdon Freedom House, vendi vazhdoi të vuante pasojat e mosmarrveshjeve politike, përfshirë bojkotimin e parlamentit nga opozita, mosndëshkimin e zyrtarëve dhe zyrtarëve të lartë të akuzuar për korrupsion dhe një trashëgimi emrimesh politike në postet e gjyqtarëve. Zoti Puddington thotë se nëse do që të antarësohet në Bashkimin Evropian, Shqipëria duhet të intensifikojë përpjekjet. One of the things we've learned is that once you get into the EU, a country tends. Por një nga gjërat që kemi mësuar është se kur një vend antarësohet në BE, ka prirjen të respektojë standardet demokratike në mënyrë të qëndrueshme, kështu që ne shpresojmë që Shqipëria të arrijë atë synim. Kosova konsiderohet si një nga vendet me përparim më të madh për zhvillimet e vitit kaluar. Ajo për herë të parë është futur mes vendeve të konsideruara demokraci elektorale, fal vlerësimeve për procesin zgjedhor dhe të drejtat politike. Të drejtat politike kanë marrë notën 4 nga 5 për vitin e kaluar, fal zgjedhjeve relativisht të suksesshme të qershorit dhe marrëveshjes politike për qeverinë e koalicionit. Për lirinë civile, vlerësimi ka qenë i pandryshuar në 4. Freedom House thotë se 2014 shënoi një kulmim të prirjeve pozitive dhe se përveç zgjedhjeve, organizata vërejti dhe përmirësimin në pluralizmin politik, marrëdhëniet partiake dhe përgjegjshmërinë e qeverisë. Freedom House thotë se vlerëson faktin që PDK-ja bashkëpunoi, që udhëheqësi i opozitës u bë kryeministër dhe që qeveria po e shton transparencën. Zoti Puddington thotë se shumë vende si Kosova kanë pasur arritje që janë ende të reja në drejtim të demokracisë. If a country makes improvements, we acknowledge those improvements. Nëse një vend arrin përmirësim, ne njohim atë përmirësim. Nëse vitin që vjen gjërat lëvizin në drejtim të gabuar, nëse ka një rënje të shkallës së lirisë, ne do ta nënvizojmë atë, thot zoti Puddington. Duke folur për ngjarjet e ditëve të fundit që u shoqëruan me dhunë, ai thotë se synimi i Freedom House nuk është të gjykohet nëse ndryshimet që janë realizuar në një vend do të vazhdojnë nga një vit në tjetrin. So, we understand that there is a fragility. Pra ne kuptojmë se ka një element brishtësie në demokracinë e Kosovës sot. Korrupsioni ka qenë gjithmonë problem madhor. Për sa i takon këtij akti të dhunshëm ditët e fundit, një pjesë e madhe e saj ka të bëjë me tensionet mes serbëve dhe shqiptarëve të Kosovës. Zoti Puddington thotë se këto tensione janë diçka me të cilën zyrtarët e vendit duhet të përballen. Në fakt, me gjithë përmirësimin e kohëve të fundit, në raport thuhet se kushtet e serbëve dhe retorika islamofobike ishin shqetësime për vitin 2014. Mes incidenteve shqetësuese përmenden arrestimi i imamëve të Prishtinës, Pejës dhe Mitrovicës dhe dëmet në varrezat ortodokse serbe. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington.